Nderuar president, shumë I dashur mik. Jemi thellësisht të nderuar që bët këtë udhtim në Tiranë mes përgjegjësive të jashtëzakonshme të udhëheqjes, jo vetëm të kombit e popullit tuaj, por të gjithë botës sonë demokratike në qëndresën ndaj luftës që kaq mizorisht I është imponuar vendit tuaj, por që ndërkohë ka sfiduar në mënyrë kaq brutale botën tonë demokratike. Kjo është një luftë që as Ukraina e as bashkësia jone kombeve me të njëjtin qëndrim nuk e zgjodhen. Një katastrofë ngjizur nga zgjedhja e vendimit vetëm një njeriu, I drejtuar nga një ëndër e vjetër e një të shkuar e perandorake. Prania juaj këtu është po kështu një kujtesë që ai nuk ja ka dalë. E që pavarësisht fuqisë së saj ushtarake e propagandës toksike, Rusia neoimperialiste nuk ja ka dalë të përmbys qeverin e zgjedhur në mënyrë demokratike të Ukrainës, nuk ja ka dalë të shtyp vullnetin e popullit Ukrainës të jetoj në një adhete të lirë të pavarur e demokratik. Nuk ja ka dalë të shtyp të vërtetën. Kontrasti nuk mund të jetë më I fortë se sa kaq. Vladimir Putini donte ta fshinte Ukrainën nga harta për çështje ditës, por sot Ukraina është më shumë se kurrë ankoruar në Europë, e besoj edhe më besim plot se kurrë për fatin e vet europian. Hedh syt rreth kësaj tryeze, shoh fytyra të njohura, fytyra miqësore. Pas një historie të gjatë luftrash, konfliktesh, marrëdhënies të ngrira, të gjithë ne këtu në Ballkanin Perëndimor, jemi bërë bashkë për të paktën një dekadë, për të takuar, për të folur për sfidat tona, për të planifikuar të ardhmet tona. Pavarësisht asaj për cilën endes mund të mos bijem dakord. Për të parë për para, në vënd se të shohim pas historin brutale të nasive të përgjakshme që nga kanë bajtur peng për kaj shumë brezni. E armja që ne në Shqipëri shohim është arme për bashkët, ku jetojmë në pashe me fqinjët, ku punojmë në bashkëveprime partnerët tanë e qëndrojmë në miqësi me botën. Prania juaj këtu, zoti president, a bën thirrje që të pranojmë diçka me një rëndësi të jashtëzakonshme, që e njëjta shpresë që na ka bërë bashkë ne përgjatë viteve, na bashkon tani më me popullin e Ukrainës. Sa po kemi shënjuar për vjetorin e dytë të zymt të sulmit në shkallë masive të Rusisë kundër Ukrainës dhe kryeqytetit saj Kievit, e jemi këtu të përtërim solidaritetin ton e mbështetjen për Ukrainën e për popullin e saj, juve zoti president, të gjithë atyre që vuajnë sot në Ukrainë. Duam po kështu të përtërim thirrjen ton për Rusinë të ndalë këtë luftë. E duam të përtërim angazhimin ton ndaj paqes, një paqeje të drejtë mbështetur në Kartën e Kombeve të Bashkuara, të së drejtës ndërkombëtare e rezolutave të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, një paqeje që respekton Ukrainën dhe të drejtat e saj. Mbritemi këtu për të rikonfirmuar se mbetemi të bashkuar në përgjigjen tonë, mbetemi të vendosur krah Ukrainës përballë kërcënimit, një kërcënimi mjaft real ndaj sigurisë së Evropës dhe rendit global. Jemi po kështu të vetëdijshëm për kufizimet tona. E them herë pas here, ja them miku tim të dashur presidentit Ukrainës se sa të vetëdijshëm jemi. Ne vetë nuk kemi kapacitetin për të ofruar nivelet e mbështetjes financiare e ushtarake për cilën ka nevojë Ukraina për të mbrojtur si duhet veten e popullin e vet. Kështu që më lini të kërkoj gjithkujt këtu të bashkohen me thirrjen time për anëtarët më të mëdhenj e më të pasur të bashkësisë tonë demokratike për të njohur rolin e tyre. Mbijetesa e Ukrainës si një shtet i lirë, i pavarur e demokratik e si bastioni i lirisë e Europës në tërësi varet nga mbështetja financiare dhe ushtarake që ata së pari mbi të gjitha ofrojnë. Kjo mbështetje nuk duhet jetë peng i politikave të brendshme, dritë shkurtra a i vonesave burokratike. Mos u gaboni, Ukraina nuk po lufton veç për veten, por për gjithçka në cilën ne besojmë, për cilën qëndrojmë e punojmë. Ka atje te i disa oportunist cinik se të ndihmosh Ukrainën në qëndresën e saj ndaj
ushtrisë pushtuese, pengon kaosin e paqes, por aty duat u them sot se mënyra për të t'i dhënë fund luftës nuk është të çarmatosim viktimën, por të ndalim agresorin në agresionin e tij. Të shpërblesh një agresor i cili anekson territoret e një vendi sovran, duke çarmatosur viktimën e agresionit nuk sjell paqe, shtron terrenin për më shumë luftë. Të ndalosh Ukrainën në vend që të ndalosh Vladimir Putinin, e shndërron paqen mbështetur në shpërblim për agresion, në një bazë legjitimimi të një agresionit më teshëm dhe shndërron botën tonë në një vend të sunduar nga fuqia, jo nga të drejtat. Kolege mi që dim më shumë se mirë se rajoni ynë e kontinenti ynë nuk janë të panjohur me luftrat dhe pasojat e tyre shkatrimtare. Europa si që njohim doli pas dy luftrash të tmerrshme botërore vetëm shekullin e shkuar. Në këtë rajon, në rajonin tonë, pas më shumë se sa një çerek shekulli, bragat e thella të lëna nga shpërbërja e dhunshme e ish Jugosllavisë, diktatura e fundit e Europës së Përbashkët ende duan shëruar. Por kemi parë edhe ndërtim të paqes pas shëruar mbi të gjitha në vizionin, urtin e pashëmbull të kurajën e punën e madhe që çoi në krijimin e zhvillimin e Bashkimit Evropian. Vizioni që çoi në krijimin e BE-s na udhëzon sot në Ballkanin Perëndimor në rrugtimin tonë drejt së ardhmes, një të ardhme që mund të arrim vetëm në paqe duke qëndruar e punuar së bashku e duke zgjidhur dallimet tona në mënyrë paqësore, konstruktive, në emër të brezave të ardhshëm. Për fat keq, e gjitha kjo është tani më në rrezik sepse rendi ndërkombëtar i bazuar në rregulla po sfidohet, sepse marrëdhëniet e pushtetit janë shndruar në përplasje për pushtet, sepse orekset e vjetra për dominim po hapen mëtej, e gjitha kjo mbjell frikë dhe një ndjenjë të mprehtë pa qëndrueshmërie. Nuk mundemi e nuk duhet të bijem prej kësaj. E vetmja zgjedhje që kemi është të rezistojmë në mënyrë të përbashkët forcave që kërkojmë të zbëjnë atë çfarë me mundim kemi ndërtuar së bashku, nuk mund të jemi naiv dhe të pakujdesshëm. E të lëmë të ardhmen tonë peng të dëshirave të shfrenuara. Duhet të vazhdojmë të gjithë ne në Ballkanin Perëndimor të qëndrojmë së bashku, të mobilizojmë të gjitha kapacitetet e burimet tona, të përforcojmë lidhjet tona. Ajo çka na bën bashk, institucionet tona, organizatat tona, që forcon demokracinë tona, të bëjmë gjithçka që mundemi për të mos ta lënë agresionin të shpërblehet. Ne nuk mundemi e nuk duhet ta lëmë Rusin të fitoj e Ukrainën të humbas. Një i tillë rezultat do të ishte i papërballueshëm. I gjithë projekti evropian për fshi dhe ekzistenca e Bashkimit Evropian do të ishte në rrezik. Ëndra jona përbashkët për një të ardhme me paqe, prosperitet do të çohej në buzën e një të ardhme e shumë shumë më të errët. Një ardhme që është shumë e dhimbshme për t'u parafyturuar. Japë se duhet të mbështesim mbështetjen për luftën e lirisë e dinjitetin e Ukrainas. Kjo luft është edhe për lirinë e dinjitetin tonë dhe duhet vazhdojmë të avokatojmë për paqe, një paqe të drejtë për Ukrainën dhe popullin e saj. Shqipëria ka bërë atë çka mundet e do të vazhdojë ta bëjë një gjë të tillë. Deklarata e përbashkët që nënshkruam sot në mbështetje të integrimit euroatlantik të Ukrainës do të forcojë më tej marrëdhëniet tona e vendosmërinë për të vazhduar e për të qëndruar para Ukrainës. Së fundi, për shumë ato kombe të vogla, si ne, që nuk duan të kthehen ushqim për oreksin imperialist të Rusisë, kemi nevojë për qartësi absolute rreth Ukrainës, kemi nevojë për solidaritet të palëkundur me Ukrainën dhe kemi nevojë për një vendosmëri të përbashkët për të mbështetur Ukrainën. Slava Ukraina, fjala është për ju zoti president. Faleminderit, e nderuar kryeministre Rama, të dashur koleg, të dashur miq. Së pari, dëshiroj të falenderoj kryeministren Rama për të gjithë që keni bërë, mbështetjen pra tuaj personale dhe atë të Shqipërisë për Ukrainën, si ushtarake, ashtu dhe humanitare, dhe atë politike. Faleminderit shumë që keni organizuar këtë samit dhe na keni mirë pritur këtu. Është hera e dytë që ne takohemi në një format të tillë, së pari jemi takuar në Athinë dhe tani këtu në Tiranën mikpritse. Edi, kryeministër, e vlerësoj së tepërmi mikpritjen tuaj dhe këtë mundësi që po na jepni për të diskutuar të gjithë së bashku se si ne
mund të fuqizojmë më tej vendet tona, rajonet tona dhe të gjithë Evropën, sepse të gjithë e kuptojnë që tani po përcaktohet rrugtimi që do të ndjek Europa për breza të ardhshëm. Dhe ne të gjithë duam që Europa të jetë ajo hapësirë në të cilën çdo kom, çdo vend përcakton fatin e vet. Dhe ne kemi parë se si në të shkuarën ka pasur njerëz që janë përpjekur për të përcaktuar fatin e kombeve të tjera. Kjo ka ndodhur në Ballkan, kjo ka ndodhur në Europën Lindore dhe në të gjitha pjesët e tjera të Europës. Tani Putini dëshiron të bëj pikërisht këtë gjë. E gjithë armiqësia e tij, gjithçka që ai bën dhe gjithçka që ai dëshiron të bëj duke detyruar kombet e tjera që dhe ato të bëjnë ashtu siç thot ai, pra është një përpjekje që diktatet e vjetra të vendosin se ç'duhet bëjnë kombet, pra me çfarë bien apo jo dakord ato, pra kjo gjë ja normalia e re. Prandaj është shumë e rëndësishme për të gjithë kombet tona, për shtetet tona të lira që Putini, regjimi i ti të humbas, sepse dështimet e ti janë siguria jonë. Të dashur kolegë, visioni ynë për Europën dhe jetën në të gjitha rajonet e saj bazohet e këparimi i dignitetit, dignitetit të njëjtë, barabartë, për çdo vënd. Nuk duhet ketë Europë me dignitetet të ndryshme në të, në cilën për shumë dikush meriton më shumë siguria apo paqen, ndërko që dikush tjetër vuan për paqen dhe ignorohet për faqen që nuk e ka. Apo kur dikush meriton për shembull integrimin në bashkime të ndryshme apo aleanca të ndryshme dhe dikush tjetër mbetet pas. Ne besojmë që respekti për çdo kombë dhe drejta e barabartë të kombeve për të patur siguri, si edhe zgjedhjen e pavarur për fatin e tyre, duhet të jenë parime universale. Dhe të gjitha këto në përmjet bashkëpunimit ton dhe ne duhet ta bëjmë këtë të qartë. Së pari, ne besojmë që çdo shtet, çdo kom në Europë që i ruan parimet e komunitetit Europian dhe atjero Atlantik dhe dëshiron të bëhet antari këtyre komuniteteve, meriton integrimin e plot. Ukraina mbështet vëndet tuaja në rrugtimin tuaj për integrimin Europian dhe ju është shumë mirë njohëse për mbështetjen që ju po na jepni për integrimin ton. Bashkimi Europian dhe NATO-ja i kanë ofruar Europës epokën më jetë gjatë dhe më të fortë të sigurisë, paqes dhe zhvillimit ekonomik. Dhe ne të gjithë meritojmë në formë të barabartë të jemi pjesë e komunitetit Europian dhe komunitetit Euroatlantik. Së dyti, u jam mirënjohës të gjithë udhëheqësve dhe kombeve të cilat kanë mbështetur formulën tonë të paqes dhe janë bashkuar përpjekjeve globale për ta vënë atë në zbatim. Avantazhi i dukshëm i formulës së paqes është e plotë gjithëpërfshirëse që do thotë që çdo aspekt i luftës ruse mund të zgjidhet me anën e pikave që janë përcaktuar në këtë formulë. Dhe gjithashtu që natyra e kësaj formule është gjithë përfshirëse, që do të thotë, çdo udhëheqës, çdo shtet mund ta tregojë veten në këtë proces paqeje, jo vetëm ato që ndryshe njihen si fuqitë mëdha, apo ato që janë aktive në formë tradicionale në diplomacinë e Europës apo gjetkë. Ne duam që e drejta ndërkombëtare dhe stabiliteti global të bazohet në procese vërtet shumë palësha dhe transparente pra tek barazia e kombeve. Ashtu si çdo kush dëshiron dhe meriton paqen, ashtu edhe të gjithë mund të kontribuojnë në restaurimin e paqes. Prandaj ju ftoj të gjithëve që të merrni pjesë në samitin e parë global të paqes në nivel udhëheqësish që do të mbahet në Zvicër. Së treti, mbrojtja. Gjatë të gjithë kësaj lufte, një luftë në të gjitha frontet, ne kemi treguar, kemi vërtetuar që është e mundur të bësh ball dhe të fitosh mbi një armik që duket sikur është një nga më të fuqishmit në botë, më të fortët në botë. Pra çdo kombë mund t'ia dalë mban dhe me mbrojtja dhe të fitojë kur kombet e ndryshme bashkëpunojnë dhe njerëzit e tyre janë të motivuar për të bërë rezistencë. Dhe ne propozojmë që të gërshetojmë pikërisht këtë lloj përpjekjes tona. Ti
fuqizojmë ato. Jemi krenar që kemi rreth 500 kompani në fushën e mbrojtjes që operojnë, funksionojnë në Ukrainë, në fusha të ndryshme, dhe se cila prej tyre shton fuqinë tonë, por nuk mjafton kjo për të fituar ne mbi Putinin. Ne shikojmë probleme edhe në ofertën për sa i përket municioneve, të cilat ndikojnë situatën tonë në fushat e betejës, dhe prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe me partnerët tanë. Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes ndërmjet Ukrainës dhe Ballkanit, qoftë në Kiev apo në një nga kryeqytetet tuaja. Ju jam shumë mirënjohës për punën e përbashkët që është bërë me vendet tuaja për sa i përket rrugëve, porteve, hekurudhave, por edhe në detë së bashku me paketën e mbrojtjes dhe mbështetjen politike makrofinanciare, kjo ndërveprim ndërmjet nesh, ndërmjet fqinjve, ndërmjet rajoneve fqinje, ndërmjet të gjithë partnerëve, është kthyer tashmë në një faktor i cili së bashku me rezistencën e popullit tonë në Ukrainë nuk e lejon Putinin të fitoj, dhe dëshiroj gjithashtu të theksoj edhe punën tonë të përbashkët në detin e zi, por edhe në rajonin e Danubit. Për sa i përket sigurisë së ushqimet, kjo ndihmon të gjithë botën. Ne duhet të vazhdojmë të zhvillojmë më tej marrëdhëniet tona të fuqishme së mirë në fushën e logjistikës, të infrastrukturës, në tregti, por edhe në marrëdhëniet që kemi me njëri tjetrin për energjinë, në politikë, në rezistencën që duhet t'i bëjmë keq informimit që vjen nga Rusia dhe përpjekjeve ruse për të destabilizuar sistemet tona politike. Gjithçka që na bën ne partner të mirë e bën Putinin më të dobët e dobëson atë. Prandaj ai investon ai shumë në ndarje dhe në kriza. Ai e di në përçaje sundo, ai e di fare mirë se çfarë i bën mirë interesave të tij, por ne duhet shikojmë se çfarë u bën mirë interesave tona. Sepse vetëm në këtë formë ne do të mbrojmë njëri tjetrin. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për ftesën. I nderuar kryeministër, slava Ukraina. Thank you so much.